Falënderim e të gjithë të takojmë gjithmonë të malit Allah, Zotit të botrave, ati që neve na ka udhëzuar në zemrat tona nur të imanit kalëshuar, ati i cili neve nuk në haron edhe atëherë kur ne e harojmë, ati i cili neve në i falë atëherë kur ne ndaj ati i gabojmë. Salavatet dhe selamet të qofshin i dërguarin e ti të dashur Muhammed Mustafa, mbi familjen e ti të pastër, mbi gjithë të mbijarë dhe muselinët, dhe mbi gjithë besimtarët e fesë islame, të cilët kur gjenë namazi gjumas, lanë gjithë që ka kanë nga veprat e tire, nga punët e tire, nga përfitimet e tire, nga koha e tire, nga ndeje e tire, për të mësuar diçka nga islami dhe për të falur namazin, që Allahu e urdhëron direkt në Kur'an namazin e gjumas. Për sot, pra, edhe pse është një temë të cilën ndoshta nuk është së pari herë që është folur në xhami, kemë nga të vitit 2003, këndej nuk e kemi folur, duke menduar se muslimanët ma e kanë pastruar, që është këtë se muslimanit kur i thuet se kjo është e bumbe që është e daluar për muslimanin, muslimani atë punë e lënë, dhe kur i thuet se kjo punë është e urdhëruar për muslimanin, a i mundohë që me atë punë të afrohet të Allahu të gjilalë. Pra fjala është për natën e vitit të ri dhe kërëntimi i vitit të ri. Ndoshta shumica e njerëzve e din se ne kemi vitin e ri Hijri, të cilin ndoshta më parë nuk e kam festuar, por në kohën e fundit festohet, por bëhet fjalë për vitin e ri Gregorian, i cili nuk na pengon neve si vit i ri, nuk na pengon neve si vit kalendarik, se me të matet kalendari, por na pengon forma krishtere e cila është e futur në mesin e muslimanëve, që do të thotë të festohet ditëlindja e Isës a.s. E nuk jemi edhe kundër festimit për Isës a.s. ditëlindjes e Isës a.s. Se, për shkak se si shtot për nga mberi a.s. ne e cekëm në ditët e ashuraj, ditët që në kaluan para një muaj, e cekëm kur atë këndosh të ashuraj në pëndër të Musës a.s. për nga mberi a.s. ta nahnu e haku për Musë a.s. Ne ta kemi më shumë të drejtë të ndaj Musës, se ne të e pranëm të pingamber të dhe nuk në pranohet imani, kjo se nuk e pranëm pingamber edhe Musën a.s. Por, edhe për Isën a.s. kur bëtë tjallë, për sërit e njëtë a gjonë, nuk në pranohet imani neve nëse nuk teme se Isën a.s. është jani. Nëse nuk e dumë Isën a.s. Në momentin e parë që të tumë se Musa është jahudive, Musa a.s. Isa a.s. është i krishterve, në atë moment ne iman nuk kemi, kemi dalë për imanit komplet, si jemi besimtarë musliman. Deri kur nuk i pranim gjithë për nga mërët që Allahu të gjelari ka qua prej Ademit a.s. dhe për Muhammed a.s. Edhe të sa se si nuk ka asë një datë të caktume të amam se kur ka lindur Isa a.s. Po, as edhe në Biblijën të cilën ato e përdojnë nuk është shkrume se kur ka lindur Isa a.s. Po edhe vitet ne kemi thënë se matja e logaritja e kohës, e logaritja që Allahu të gjelarë të të Kur'an, u a kam vërë djelën edhe hanë në logaritja të kohës, ku ne disa muaj i logarisim me hanë, nërsa disa kohë i logarisim me djelë, në islam i badetet bëhet me hanë dhe me djelë, ku mund të logaritën me hanë, dërsa dita, sa zgjatën dita e gjerimit, kohët e namazit, sa zgjatën dhe me thonë, i badete që janë ditore, ka të bëjmë me qka sa zgjatën dita, në islam është i lidur me qka me hanë të delin, dhe në të delin e në hanë, në Allah në Gjilana e ka për logaritje. Në atë logaritje, qdo që është në lërvizje? Qka në të qdo që është në lërvizje? Si kur mos i shtohë është një dit, muaj shkurt, edhe viti, muaj dialogë do të këshin qenë në lëvizje, nuk do të këshin qenë me thana shtu statike si janë. Por, qka është? Problemi është e forma e festimit të lindjes së Isës a.s. Forma e festimit. Nuk hema të se as pak nuk dhjetë se kur është të lindja, por hajde se edhe nëse dhjetë, forma e festimit, ose një jeti i festimit, andaj kjo fej islame ka të pastru me qështje të një jeti dhe qështje të vëtrinjë. Për qëpar një jeti bëhet një vepër dhe qëpar veprimi bëhet me atë një jetë. Nëse te ke bo një jetin për namaz, mirë për në namazin tërë të shahë në që i kjenë gjatë edhe që i kjenë mashë, nuk kje namaz ti. Por nëse te për sëri, do me tonë, edhe kjo se kje e bo një namaz të aman për një jetin nuk i kje atë nuk i kjenë në regu. Andaj kur djetë se festimi i vitit të ri, nuk ka as edhe pas krishterë, as edhe krishterë nuk i kam pas, por
festimi i vitit të ri datojnë që nga Roma e vjetër, ku Roma, shteti romak i vjetër ishte shtet pagan. Pagan çka do të thotë? Kur ata kishin zot Jupiterin, kur ata kishin zot Marsin, kur ata kishin zot Venerën, domethënë kur ata besoshin si fejet pagane të vjetra zotin e diellit, zotin e botës, zotin e dashurisë, zotin e rufeje, zotin e erëskut dhe kështu me radhë, atëherë ishte përndër të zotit Jan, nga i cili rjet edhe muaj i parë janari, këntoshte çka këntoshte viti i ri. Mirë po, nuk është çudi se në krishterizm dhe në jehudizm dhe gjon bas nga qka? Bas nga politeizmi apo nga paganizmi. Islami nuk kurzon të përznit me atë. Për shka se në krishterizm edhe kritim nëse e morim, qka është kritim? Qka besen e të për kritim? Se Isa a.s. është i varët dhe është i vëndot në krit, po atëherë, edhe pse në Islam asë si nuk besohet se Isa a.s. është i vëndot në krit, me beso muslimani se mund tijet, ta mund që ke banë, atëherë ka bëjt qufër. Mirë po qëta dhe më tërë, njëherë ku da Allah ku ma i mëhti ative është se si e besen dhe e putin, kritin, ku ata me ndinë se Zoti ative është i vrahët në të vend, në krit. Kur ato besen se gjalli i Zotit është i vëndosur, atëherë aguzon putët dhe me tonë duhet e kriti atëherë. Qetëra shka është, kriti beson është në paganizm, dhe me tonë në Romën e vjetër, dhe në kohën e Egjiptit të vjetër, në kohën e paraonëve dhe ajo bartë në fejën e tyre. Dhe në fejën e tyre për të bartu, çështjet e paganizmit ka pas pjetë një prej tyre, është e cëra krymtimi, kuj krymtimi vitit të rinë. Mirë për ne, qëfar muslimon është? Qëfar identitetit të islamit kemi ne? Ne kemi një identitet të islamit që duhet të jemi musliman, por duhet të jemi musliman edhe pak çka? Ajo e cila na servohet nga Evropa, ne kujtojmë se ajo është tamam. Gjithçka vjen prej asaj, prej Evropës është tamam. Dhe nëse ato e festojmë, po atën përparuar, po ne ç'kemi më, po ne jemi prapambetur, po ne veteranë. Po nëse do të jesh evropian, si mund të jesh evropian ti morish gjaspiam? Domethënë nëse t'jepet, vetëm gjithmon e pranon atit që të sërbohet, nuk ke identitet të se kush je ti. Andaj, deri kur dhe me thënë muslimanët kërë shokët dhe se do t'i morin hazër, gjithë shka u sërbohet nga jashtë. Dhe të dim se muslimanët dhe me thënë nuk në befason neve se pregatitin krishterët për të festuar Krismasin, por në është shumë ma e keqe dhe ma dhe me thonë qështë në cita është diskutabile, kur muslimanët, kur vendet muslimani shepë se pregatitën qka për të bërë një fkrentim dhe një festim të kujtë të vitit të rinë. Kjo të regonë se muslimanët e kanë hëngur identitetin e tyre. Dhe ta shofëm se populli hargjën pare të hollë, duke u pregatitur për të net të hareshme, net të cilët na jepë të shtëm një program të televizijës, net të paharueshme. Pastaj kur ta shohim se tregtarët çka bëjnë, tregtarët e shfrytëzojnë këtë rast dhe me të madhe dhe ata e nxisin, por shkak se gjatë tyre ditëve ata kanë përfitime të mëdha. Tjetër më thotë ato, ne të shohim rinin tonë për të cilën e rini pejgamberi alayhis salam ka thënë se një popull është musliman asa e ka rinin islame. Rinia jonë vetëm mendon ku ta ketë rezervuar biletën për sonte. Në cilin vend duhet shkuar sonte? Ku do duhet ta presë sonte? Do në thotë nga jo rini e cila ne presim ardëmëri islame, nga jo rini në dhe shokë në me thonë se ku e ka pregatit dhe beten se ku dhe ta kagohet sa ndë këtë nëmë. Ata që janë të pasër dhe që kanë besim të dobet, ato që ka kanë bo, ato me lapëtëria veç që kanë rezervu, bendet në gjumajin, vile se kanë falë, se kanë shkullë dhe kanë të jashë për të ruhe të rratën e vitit tri. Andaj ku dhe ta shokim se muslimani për gjithë ka hargjohë, për barket hargjohë, për bitat hargjohë, për haram hargjohë, për vitri hargjohë. Edhe pëse muslimanit, dhe me thëmë, kur gjemë për ibadet, atëher i ndalit dore. Kur gjemë për dhëmë të shka për Allah, atëher i ndalit dore. Nuk i blokon, i misen, i blokohet, dhe me thëmë, nuk i ipe. E rokën një paralizë në dore. Qeta është ka është, një islam është të shka, nëse një musliman nuk ka, ajo është i lirohë për Allah dhe gjelar që ajo të mos jape se dar ka. Ajo i lirohë për Allah dhe gjelar s'ka, as se kja të apë. Ashtë i lirohë për Allah dhe gjelar, as a gjelar mos e ka bërë. Që qaj musliman që është i lirohë për Allah dhe gjelar që i patetet mos i bojë, që qaj për notën e viti tri dhe gjelar e bërë për të bërë notën e viti. Dhe në tëtë, në regullat islame që ka shofim? Në shofim se identiteti jonë jenë me thamë duke uzbet dhe nga darë. Në natën e vitit tri krijohet një shtri shejtani e cila njerëzve u jep besim, u jep hare. Zakonisht do të thonë këto kalohen si net, të cilët kalohen me pije, me hajje,
po prej atyre pijeve, edhe alkoholi nuk mungon, po edhe zinaja nuk mungon, po edhe harame tjera të ato të cilat janë nuk mungon, se natën e 23 duhet të jepe dhe me të një liqete durime, duhet të shprehe, duhet të shprehe shku i dëshirë, i uroj një liqete, bëj lutje për një liqete, mirë po harajnë se gjitha të lutje nuk i bojnë mes haramit, po dhe bine jenë nuk i bojnë dhe të liqen të dhejë. Ndërsa lutja ati që nuk është i dehur, po është pjetje se të pranohet, e ku ma ati që e cilë është i dehur. Adna, përse atmosfere, pa dëshim si ndihmonë e media, e cilë gjatë tërë kohës përna reklamonë, se qka organizohet dhe ku organizohet për muslimanët, në e të ranë televizive, së ndryshësh televizije, e cilë në të regonë një atmosferë festive që do të mbahet ku në vendet e muslimanëve për këtë na. Pa dëshim se ki pastrim i verbër dhe ki imitim i krishterve, unë njëherë të përmërdje se muslimanët tanë e festën vitin e ri ma tepë se sa kaurën ke festën, ose ma bukën se sa krishterët katolik dhe ortodoksë. Në të regonë se ne duhet të ndalohemi kësa e punë për deri sa pingamberi a.s. nga ka thanë në të shëpë dhe hebikovë në fërfinu minhën, aj i cili u përndja një populli tjetër, aj është prej atyre. Këmë të thotë se pingamberi a.s. nga ka bërë me dije, se nuk t'i përndjash në pamje, se në pamje Allahu dhe Gjilani ka bërë njerëzit këtë njësoj, jo t'i përndjash në veshje për shkak se ajo është dhe me thanë kërkes e cila është e lidur me njeriu, por në veprim, përndjanja me ata në veprim, në të thotë se dikush e ka kërkesh kuptuar edhe këtë hadis në pingamber dhe alisnjan dhe i komenton ndryshit, andaj kush në përndjan në veprim një populli tjetër, ajo është bërë vesh prej tyre. Këmë të thotë se ajo është asimiluar në formën e identitetit dhe në formën e psikologjisë, se nuk mund shqiptarit bëhet Gjerman, asë njëherë pa asë francus nuk mund bëhet. Por qka në identitetin e ti dhe në formën e të menduarit, ajo është bërë qka është asimiluar. Andaj të pingamberi a.s. të të lejë se minë nga me të shepë për Hebigalina, dhe atë shepë për Hubil Jahudi vë nësar, nuk është nga umetit im, aj i cili u përndjanë në veprim atyre që nuk janë prej nesh, dhe në udhërë që të mos u përndjanë në veprim e tuaja asë jehudive e asë të krishterë dhe të mos u përndjanë. Nga këto atyre të prabëjë tjarë përndjasimi në veprim e kja kajtë. Përndjasimi muslimanve me mos besimtarët është nënshmim për besimtarët muslimanë. Muslimani asesin nuk lejon që ajtë i përndjani një muslimanit në veprim. Për shkak se Allahu dhe Gjelal në Kur'an, muslimanët i kanë gritur shumë lartë, duke u thënë, vëla të hinu, vëla të hazenu, vë entë më lealoni në minin, o ju besimtarë, Allahu dhe Gjelal gjithë njerëzve në Kur'an përmendet me ja i juhen nasu, ndërsa vetëm besimtarëve u drejtohet me ja e juhen dhe dine amenu, o ju që keni besuar. Këtë të të një emër të posaqshëm dhe të lartësuar, Allahu u ka dhënë kuj, u ka dhënë besimtarëve në Kur'an. Dhe qëta thot me këta jetë të Kur'anit, vëla të hinu, vëla të hazenu, vëla të mula aloni, asë mos unë djeni të nëmshmuar, e asë mos unë djeni të pikluar, për shkak se ju jeni më të lartë të Allahu për deri sa ju jeni besimtarë. Kështu Allahu në gjyrali ka thënë. Andaj, muslimani për deri sa është besimtarë të amëm, atëherë është i majhënë të Allahu në gjyrali. Muslimani do të dhëtë kur mundohet të përëndja e krishterve dhe jehudive në veprim, atër që ka bërë e nënshmonë vetë vetën e ti nuk e ka ngritur, përshka se shëjtani neve në e bënë si kur ne jemi ngritur në standartet e atyre, jo, jo, Allah të dhëtë e ke nënshmuar vetë vetën tëmë dhe ku ti ke përëndja e ti, se si kur ato të këshin kjenë të amëm, ashtu në veprimet e tira, Allah të shëla, nuk do t'i quam të në Kur'an, njerës të cilët kanë devijuar nga e vërteta, njerës të cilët kanë të larguar nga e vërteta, ta shqip kanë bërë diqka. Ti besësh tronit të kalbët, i cili tron i kalbët përlishohet në përmesin e muslimanve, se muslimani fërtjeni ngritur dhe tjetë si krishterë dhe si jehudit, ose ti besësh pjane sa Allahu dhe Gjelal, që të tonë Allahu dhe Gjelal, se ti je maj ngritur kur ti je besimtarë musliman. Andaj, kur bërë tjarë pra përndalimin e përndjasimin, Allahu dhe Gjelal në atot pastaj në të bunë ti në rrugën e drejtë të fejës. Pra ti nditja atë dhe mos nditi dëshirat dhe epshet e kjafirave sepse ata nuk di. Allahu dhe Gjelal nga ka përshkruar edhe këta jetë në shumë. Andaj Allahu dhe Gjelal që ka në thot? Nga mësëm në Kur'an që muslimari të ketë identitetin dhe të ketë lartësin e vetë që Allahu ja ka dhënë. Por për nga mbele a.s. nga ka paralajmruar se si do të vije koha dhe nga ka thënë. Dhe të të biun në sunën e minkab me nkjan e kable kun Shqipra Shqipra. Thot dal nga dalë. Hapë pas hapë i dhe planë përshë, ju dhëtë pasoni pas rrugës së atyre të cilëve ishin para jushë. Vëdherë andërë aftë dhe ka një pashtë edhe ka një pashtë, hatë talë u dhëha ju gjohërë dhëbin të bëhët.
tebaqtumuhun, saqen nëse një evropian sot ende do të jetuar, thot pejgamberi, nëse do të jetuar në vrim të harvucës, të zhapenit, edhe ti do të duhet kujtosh se Bero është hajë trahet në vrim të harvucës dhe të zhapenit, do të zhapenit. Pse vetëm e vetëm se aje ka bërë. Andaj pejgamberi a.s. thot, kur në ja Resul Allah, në Jehudu në Nesara, e pjetëm të pejgamberin, kush do të pasohet kështu, jehudit dhe krishterët, kale femen, apo kush tjetër përvesa ata. Andaj, nga djetarët e shumë dhe të thënë se pejgamberi a.s. në kalemruar se umeti i ti do të pasoj gjera të shpikura, bidate, epshet e ti. Ashtu si shka ndodur me popujt e më pashin që Allah i ka malkuar, i ka bërë lanet, po edhe i ka është dhjithu. Në shumë hadithe, më në fund të në përmëllidhet e ketje, sepse pejgamberi nuk do të thotë vetëm se njerëzit e ki, kur se feja do të mbap, do të mbetet e fuqishme vetëm të disa njerëz të veçantë, që do të thotë se feja nuk do t'i bëhet asfalt tonë. Andaj, ndalimi për djasimin dhe pjesëmarje veçanërisht në festat e tjera. Për shkak se ne jetojmë sot në një kohë kur neve na lidhen, vendi jonë kur neve na lidhen, na lidhen edhe me krishterët, po edhe në gurbet, na lidhen edhe me krishterët, edhe me jehudit. Por do në thotë jetë anë është bërë jetë e përzime në përbohë. Andaj, djetarët islam të adhënë kontribut për ti qështje se ka kontribut. Festimit të vitit të ri, do në thotë kur e kremtojnë edhe muslimat të feste vitin e ri, ose kur muslimat nuk e feston vitin e ri, por a ka të drejt e ka një kolek, e ka një shok shkolle, e ka një, do në thonë, një punëtor, e ka një shef i cili i takon asaj fest tjetër, a ka të drejt spaku, do në thotë, vetëm që a urruve festën, dërsa ki, por se po, do me tëmë, nuk e kremton, për shkak se tjirë djetarët islam janë unanim, se muslimani nuk e kremton natën e vitit të ri. Për shkak se ati bojt fjarë, do me tëmë, për shkak për Shën Paulin, për Shën Noelin, dhe kështu me rahë, për Shën Pjetrin, dhe muslimani nuk e kremton. Por, ale johet që muslimani, kolegut ti thotë, do me tëmë, kja uroj vitin e ri, apo diku tjetrin të cilin nuk është musliman, kja uroj vitin e ri. Kemi prijatelje djetarëve, të cilët kanë qenë shumë korrekt, dhe kanë thënë, me në ehda fihi bejda ila mushrik, të aldim me milion në këtë këtë këtë. Një njeri i cili këne ka qena detë më para dhe me thonë për kohët e pashkë dhe të atyre u është dhënë vore, atyre për shkak të festave të atyre. Kemi për atyre djetarë musliman që thotë se ajë cili ka dhënë një vore duke ja lartësu atë feje e ati, duke ditë se e feje ati është të qufër dhe kuqën tjetër, edhe ki musliman të ka bërë qufër në atë moment. Tjetër të të fejehte me muslim, mungjeles e ti hi lehun, o bianet i hi lehun, vidhën të kapë në ojan, e dhavë të në mëgjumën e halim uasihim, a jadihim. Muslimani thot, vetëm me ullin e tire, me pjesmarin e tire, në për ahendje, dhe me të në festat e tire, me zirin e tire, me ndihë mëndaj tire, thot, aj ka bërë një gjunat të matë për shkap të festat e tire fetare. Edhe më të e përshkon, ilmi ka jemi i cili në fetpar e ti i qka thot, a e ndalën komplet e ndalën festimi, në cili festim dhe tjo është e shqipë, dhe tjo është e qufër, ndërsa urimin ndaj kuj, ndaj festave të tjere, dhe ta kështë e qëhetur një prej harameve, i cili haram është me i masë të zinaja, me i masë alkoholit dhe shumë e rafë. Por, kemi edhe mëllimin qëtët të djetarve bashkohore të cilët e marim parasish jetën bashkohore të muslimanë, sot jetën në për Evropë, në për Amerikë dhe shumë e rafë, të cilët janë të mendimit se asësi nuk lejohet kremtimi i vitit të ri për muslimanët, por se u takon kolegve, shokve, këshive, të në tëtë se dikush jeton di fundi kër ka edhe këshive, po ka edhe musliman, që është bërë musliman, por akoma i ka dhe në tëtë familjen krishterë, ka familjen dhe më të njëhudi, pre atyre kemë bërë islamë, por ka edhe një regull tjetër, por muslimani ka drejt të martohet me një krishtere, cila po ashtu ka drejt jetuje dhe me të në fejene vetë krishtere, por e ka bërë musliman. Do në tëtë në rast e në më të përzime, të cilat ndoshtë të të nekut janë prezente, por për ata tëtë nuk lejohet kremtimi i muslimanve për atë natë mirë, po për të thonë atyre urime për atë festët nuk është haram, apo nuk dhe që është e qufër, për shkak se Allahu Dhul Gjelal në Kur'an i Kerim tëtë në kam suar se qëpar qëndrimi duhet kemi ne me cëllët me krishterët, dhe si musliman për dhe se i musliman, në ajetet kur anë e kur tëtë, la jenë haqë të Allahu anë i mledhin e lem ju ka të lukën fitini, u alem një friqu ku më ndijari ku e të kërruhën më tuk se tu i lehim i në lari u hibër muksitin, ku Allahu të gjelar tëtë në Kur'an, Allahu tëtë nuk u a ka ndaluar juve, që ndaj atire që nuk u luftën juve në fe, që nuk u a luftën në të që nuk u brasim se jeni musliman, dhe nuk unë zjerin nga shtëpit tuaja me dhunë, vetëm e vetëm kje ju jeni musliman, tëtë Allahu nuk parë nga dhonë kje atire të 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 bëni mirë,
Po atyre edhe të bënë drejtësi, dhe me tanë të bërë rrugën, të bësh mirë, por nëse nuk mund t'i bësh mirë, dhe me tanë të mos i bëjt, dhe me tanë vare danë. Ile inë Allah në këmë një mësitim, për shkak se Allah në danë ata të cilët janë dhe me tanë shkak të drejtë. Inë në ma jenë haku më Allah në një ledhini nuk ka t'i du në kumë, por Allah të fundalon që të keni mardhenje të mira, me cëllët me ata të cilët ju vrasin, ju luftojnë juve fizdini në fejnë tuaj, u akhrëgjukum i ndijarikum dhe unëzirin nga shtëpit tuaja, u dhahëruar a e akhrëgjukum dhe mundohen ki, dhe me tanë me shdo kusht që të sulmojnë dhe me shdo kusht ju të jeni në prit të tire, në të vajluhum u omenje të vajlë hum fëm lajka më dhalimun të tilët asesim nuk keni të drejt, që ti keni të afër, mit dhe ti keni dhe me tanë shok, e kusht i bëna ta shok, ata e zëllu kjarë. Në të të këta djetar, nuk i kanë lejuar testimin e vitit të rinjës, por murimin e kanë lejuar, dhe me thëmë përmër parasysh gjendjen botërore të të cilët jetër muslimonë nësët në përbohë. Për nga mërë a.s. pashtu nga tregonë se në kohën Kuraj nuk ishte në luft në të të me cëllët me jehudit e Medines, dhe vitë kërë kaluar një gjenazë e jehudive për nga mërë në grimë kanë. Kërë të njërës me Allah të në kitë në është jehudit, për nga mërë a.s. ta është njeri dhe atje duhet të respektohet. Vetëm dishka duhet të dhjetë se në të kaluarën shqiptare, qofte e në historinë e vjetër shqiptare, qofte e në historinë e mesjetës, asesi nuk ka kemi njohur kremtimi i vitit të rritë shqiptare. Nëse dikur tonë do me thonë të majhë shqiptari mahtë, dhe ta dhjetë se vitit rritë shqiptare të historikisht, nuk është testuar asë përja, deri kur, deri në kohën e komunizmi. Koha e komunizmit ka kjona e cila e ka futur kremtimi i vitit të rritë, përshkak se edhe komunizmi ka qenë paganizëm i lojtë të vetë, dhe ka futur kremtimi i vitit të rritë në mesin e muslimonve dhe në mesin e shqiptare. Dhe kombe tjera, Mola Dimër, i cili në islam asesi nuk ka, dhe në të është një të haram dhe të mdoja, i cili Baba Dimër në disa vende kjojtë Santa Claus, në disa vende kjojtë Saint Nicholas, në disa vende kjojtë Jean Martin, në disa vende kjojtë Pierre Noël, dhe me tanë a e ndronë emrin, por nuk e ndronë tjolimin asë njëherë. Emrin e ka të ndryshon për tjolimin e për mashkuës, se ki është a i cili u jepë fëmin vedurata për tjilë të fujtë, për tjilë të paganizmin të tjilë të kjekanë. Mitë e musliman beduratat i pranojnë gjithmonë dhe musliman i thëtë pingamberi a.s. se vapin më të më të kalu për atër për fëmur të vetë dhe me thani ka dhe një durat, por jo në formën me të cilën mashtrohet të fëmur, por në formën me të cilën do t'i lidhë. Kur i e musliman i fëmur durat? Mjën t'i e durat muslimani kur a i bon 7 vjetë. Pse kur a i bon 7 vjetë? Për shkak se në kohën 7 vjeqare pingamberi a.s. ka thonë fëmur i muslimani duhet zanë të falje në razë. Dhe ka majnë shkallën kër e gjithë të sanë të fali namazin, ki i vjën durata se ka majnë atë moshë kër dhëtë këmjën të fali namazin. Pas taj kur i vjën, kër a i bëllë 10 vjetë, po pse kër a i bëllë 10 vjetë? Për shkak se dheri sa prej 7 vjetë, dheri 10 vjetë nuk e ka fali namazin, prej 10 vjetë dojtë me kitek, ka fakta që është të fali namazin. Po se në që e baba të fali namazin, që baba vetë në fali. Po kjo është kohë të lehon kër u jepet fëmijë musliman, po se kanë bajramet e musliman, vratajnë festet e musliman. Tjetë të tëtë se për ne vitiri është vetëm një kalim mërmotësh, vetëm një matjit rritësh, ashtu si që është të vitiri dhe në tëtë i nevruzit dhe atë kjerët, ashtu si që është kalendari i kinës, ashtu si që është kalendari i jehudive, i egyptit të kjetët, edhe kjo është një kalendar i cili e ka bazën dhe në tëtë nga papa Grigori, i cili e ka parafar dhe në tëtë një formë të matjes e kohës të metën në kjetë formë. Andaj, kalendari Grigorian e ka marrë emrin në bas të papës të Romi Grigori të 13, i cili me vendimin Intergravissimus më 25 shkurt të vitit 1580 bërë i reformimin e kalendari Julian. Kërë kalendar kje i përdojnë bota kryshtere dalojnë për njëri tjetër për 13 dit. Të kryshterët ortodox përdojnë kalendari Julian vetëm për shërbime fetare, viti i risi pas tjere dhe me tonë është gjithmonë të më 13 janarë. Lidhja me vitin e ri kjedron në lëbërdin materiale të grupit të ekspertve, trektarve dhe biznesmenve, të cilët të pa ngopë shumë në veprat e tyre që shkabën gjatë festave të vitit të ri, ata mundohen që me gjdo formë të vjetin në format të ndryshme qka njerëzit të cilët dhe duhet qapin hedije, dhe forma e atyre të cilët për udhëheqin në shtetë ku gjithmonë e kam pjesën e vetë të përpikimit, të cilët popullin e udhëheqin ashtu si që bani baktin. Andaj, kur dhjet pra festa e vitit të ri, në fest në vitit të ri pitojnë të gjithë, nëse të gjithë të tjerët humbin, e ata që humbin njën gjithë mënë populata. Disa humbin edhe fatkeci trafikve dhe jetën e tiri nga të lobije dhe nga dehje që borit në atëna. E gjithë kjo temë, të cilën në nashpaklë e kumpas për sot, kinë se muslimanët e dinë, rjetë nga një pjetje, se a është e vitit i ri dita e bindje se Isës a.s.
dhe ato të këmtohet si ditlindja e Isës alayhiselam. Por edhe nëse këmtohet si ditlindja e Isës alayhiselam, muslimanët kanë forma dhe rregulla të këmtimit të festave të tjera, pra me ibadetet në Islam. Ndërsa kur dihet se kjo natë, domethënë kalohet me alkool, me drogë, me bigjos, me lotari dhe me forma kur edhe bukuria e humbon dhe këmtohet në atë natë, atëherë pjekja e cila ne ka iniciuar gjithë këtë temë ka qenë. Nëse në këtë natë dikush i ka thamë se nëse në natën e vitit 3 nuk të mrejnë të nata e vitit 3, 12 e natës ose dish, nuk të mrejnë të qesh, një motë motë të edhe që bëjtë të qarë. Ala musliman të mire në shu pitje. A kjo pitje është qishë kur bëjtë pitje është për qarë, pise. Se ala musliman të mire në tëtë me këshu qështë të mire. Ala besën se qështë të qarë dhe të qeshë dhe të tërë vitit, është i ku është i lidur dhe me tënë në kërkesat dhe në gëzimin e natës e vitarit. Si për përmim, edhe se ishte pak teme e gjatër, të mirë po në Rusim Allahum do Gjelal për të përdo një qasë të nagojë qasë të gjennetit. Si për përmim të kemi të adim se Allahum do Gjelal në ka thëmë se e bet një fej në të cilën Allahu e pranon për njerëzë në është islami. Fej tjetër Allahum e pranon. O në njëtë të i galet islami dinë, pele njuk pele min të muhofit akhiret më në të khasirin. Kush do të mundohet të ndryshuë për islam, të avuë ndryshe për iksaj që Allah e të para pa, Allah nuk pranon për e atin në më fejë, dhe ajë nuk të jetë fetë. Pra, konkluza e fjallës së soqme është besimtari në këtë jetë, nuk jetëm për një natë kefi, nuk jetëm për një qerë dhe për një lezet, por besimtari jetëm për gëzim. E gëzimi i besimtarit është në këtë botë dhe në botën tjetër kur ai do të jetë më i gëzuar, ndërsa kafiri jeton vetëm për një lezet. E lutim Allahun do të dalë që të na bëjë prej atyre të cilëve jeton për gëzim në këtë botë dhe në botën tjetër, të na falë gjunahet tona, të na bëjë afër mëkëret, dhe të na bëjë të mushkëti së bashku me pejgamberin e Allahut, jemi në xhennet. Amin, amin, amin.